Corriere della Sera, i kushtoi vëmendje operacionit të policisë në aeroportin e Rinasit, ku arrestuan 19 shtetas shqiptar dhe turq që po niseshin drejt Anglisë me dokumenta të falsifikuara. Sipas mediave italiane, hetimet mbi të arrestuarit po konfirmojnë lidhjet e tyre me botën e krimit. E përditshmja italiane Corriere della Sera i ka kushtuar vëmendje lajmit mbi operacionin e policisë shqiptare të arrestimit në aeroportin e Rinasit të 19 shtetasve shqiptare turqë që po niseshin drejt Anglisë me dokumenta të falsifikuara. Në artikullin me titull Narkotrafikantët mes Brexit e Milanos, vjedhjet identike për drogën, media italiane shkruan se në pritje të zgjedhjes përfundimtare të Britanisë së Madhe dhe Brexit, që do të revolucionojë mënyrën e hyrjes së të huajve në këtë shtet, narkotrafikantët po organizojnë paraprakisht, sidomos ata shqiptar, rritja e kapacitetit organizativ kriminal i të cilëve konfirmohet jo vetëm nga analizat e fenomenit, por edhe nga arrestimet e forcave të rendit. Mbi bazën e operacioneve të policisë shqiptare në aeroportin e Rinasit, Corriere della Sera shkruan se të arrestuarit me dokumente të falsifikuara tranzitonin në aeroportin Malpensa të Milanos para se të mbrinin në Londër, ku shkruan mediat italiane treku i kokainës, i heroinës, i marijuanës po pastron një pres shqiptarësh. Ndarja e udhëtimit në dy grupe konfirmon qëllimin e të arrestuarve për të përfituar nga ky moment popullimi i udhëtarëve gjatë muajit gusht, si rrjedhe e mbylljes aeroporteve të Linatës në Milano. Sipas mediave italiane, hetimet mbi të arrestuarit po konfirmojnë lidhjen e tyre me botën e drogës në periferitë londineze, ku po merren për të përforcuar forcat e grupeve të trafikantëve. Corriere della Sera sinjalizon faktin se dokumentet e identitetit nuk ishin të riprodhuara falso, por të dala nga zyra e gjendjes civile gjatë grabitjeve apo nga nënpunësit e korruptuar. Falso ishin vetëm fotot, tesera që korrespondonin me pasagjerët të vërtetë mes të cilëve dhe italian që pa dijenin e tyre po udhtonin drejt Londrës. Askush nuk mund të përjashtojë se ushtarë të tjerë droge në të njëjtën mënyrë janë nisur më parë drejt Londrës apo do të provojnë akoma të nisen. Kjo operacion, shkruajnë mediat italiane, është një pikë në favor të qeverisë shqiptare, akuzuar në lidhje me botën e krimit dhe e përkufizuar nga vëzhgues të huaj si një narkoshtet. Narkotrafikantët shqiptar në Londër veprojnë në bazë grupesh të lidhura nga gjaku, ata kanë dy karakteristika të dallueshme, grupet e të rinjve mjaft ekspozuar në rrjetet sociale e që veprojnë në zonat e Parsons Green të Londrës. Nga vitet 90 kur shqiptarët u shfaqën në rrugët e Milanos duke mbushur trotuaret me prostituta e deri në fuqitë aktuale kriminale ka një ndryshim të madh. Shqiptarët sot kryejnë marrëveshje të drejtpërdrejta për drogën me narkos amerikanët jugor, ndryshe nga klanet e tjera narkotrafikantët që bashkëpunojnë me ndërmjetës. Kjo i lejon këta shpenzime më pak e të verifikohen drejtpërdrejt cilësinë e mallit, përfundon artikullin Corriere della Sera.